Bueno, si sacones tú con el autobús de Cegos por Germanito, par de ahí, tú que ahorro por Germani, verás este línea en Sitiatos, si bien por Germanito, que me ahorro de un cubico ahora de un red notos. Ahora de un red notos, policía se van a cargar documento. E va a ti, nunca cantar, se por spa, ora moi as për se, vetëm se i kanë bjellë dokumentat e gjithë autobusat që i nga kona ti, nga kona 4 autobusat, ka tjenë pari leva, te utra dhe linja kodra. Ate, nuk nga kanë tregu për shfarë. Kemi dorë ka ora 3 natës, kemi pytë, nga kanë kohë veç pritëni, se në kena urdhër në dalesë. Edhe qëtër nuk kanë tregu se për se. Bo, ju kanë... Dikur më në qesë, po. Kemi shku kemi pytë apet, në kanë thonë nga është urdhër, i prej më mas me në me qërkullu këtu parë. Regu. Edhe nuk në kanë gazu pretekstit, po ma vone kemi morë dhe si për çka ka qenë fjolla ati. Fjolla u kunë për disotori që kanë qenë ati, i kanë pytur në lidhje me ushtrinë në dorët Kosovës. Personin në fjollë që i kanë pytë, më të gavokë që ka qenë i Bradoshit, ka qenë i vitit 2 mesh i lindur, e kanë pytur është që ke botin në që gë. A personin në pjollë, a thetë nuk ka qenë i lindur hecë. Jeni marë ju në pyetje nga policia? Une, mu jo, une kam shkullë 2-3 herë, kam kërku dokumentin tim, edhe i kam thonë, dhe është që ishta, pashta me tabelet Beogradit, nishit e skoptit për kanë drejt me kalu, pashtë unë jo me pasaport, Preshevës, të vëthëm Sërbijës, për kom drejt me kalu. Ku është problemi, thashtë, a bo me ti? A te kjo në shqiptar, thashtë pra të rëspio dhe mu, këmë bani të jenë me të janë në autobus. Nuk, zdim dhe jena. S'kam pas asë një ashtë tim, pra, që ju kanë dhënë, pse ju kanë dalu. Nuk, ju kjo është tjetë asë një ashtë tim. Jo, s'kam pas, ku një barë arsvjetimi. Arsvjetimi i fundi që kena hetu na, ka qenë që kjo morja disë të rive në pytje. No. Po, keni pas probleme të tjera, jeni përcjell? Po, jeni përcjell me komente? Rosti i pjoll, i pari kam qenë që e kam joftu një kolektimin në qeverin e Kosovës. Policë është, në ora 9 dhe diska kam joftu, po rostin tonë të të gjitha kam bloku në edhe atë. Jeni përcjell me... Jeni përcjell, zotri Zahidi, me komente, ofendime, diçka të tillë nga autoritetet serbe? Jo. S'ka pas? Jo, as jo s'ka pas, vetëm se nga ora e kundër, në brenda Sërbijës, ka qeni personi smur, ka ndima e shpejt e kanë marë. Parësujet nuk kanë tregu se s'ka kanë dohë bo me atë person, as nuk dim që ku është. Ka qenë në autobusin ku keni qenë jo, apo jo? Ha? A ka qenë personin fjallë që është përkëcu gjendja shëndetësore në autobusin e njëtë me juve, apo jo? Jo, ka qenë në... Ai ka qenë duke ardhur prej Kroacisë për Sërbitu e një. A ne kemi qenë duke shku prej Sërbije për...